14 persona u arestuan mëngjesin e kësaj të mërkure në Itali për trafik në dërkombëtar droge nga Shqipëria. Në pranga përfunduan 5 shqiptar dhe 9 italian. Operacioni i koduar Shefi u shvilluan nga Prokuroria e Barit dhe Drejtoria e Antimafjas. Aksioni u shtri në qytetin e Barit, Salernos, si edhe në disa provincat të tjera. Grupi kriminal u zbërthyje nga jetimet e nisura në vitin 2016 mes autoriteteve shqiptare dhe atyre italiane ku u sekuestruan bi 2300 kg lëndë narkotike e lojt marjuan, kokain, por edhe heroin. Ta arrestuarit si pas autoriteteve fqinje ishin pjesa dy organizatave të fuqishme kriminale që u shkatoruan në mars të vitit 2018 në Shqipëri dhe Italië. Ata veproni në disa zonat të ndryshme, ku kishin ngritur pikat të posaqme për prodhimin, magazinimin dhe më pas trafikimin e lëndëve narkotike. Droga nisej nga bregdeti shqiptar me skafe të fuqishme dhe më pas futej në qytetin e barit ku korier të ndryshme shpërndanin atë përmes rrugve toksore. Operacioni është rezultati punës intensive të kryer nga grupi i përbashkët hetimor, një organ bashkëpunimi gjyqësor dhe policori kryuar më 10 korik 2017 në Tiranë.